Ike ik, dolëm të liqeni grekanit. E pam liqenin nga njëra anë, se s'doj bjerë rëthërot, dhe pash nga njëra anë, vetëm. Shumë i mirë, kishte edhe bretkosa brënda, dhe larva, dhe nga të gjitha, ula që këmë këtej tani. E pam dhe liqenin, edhe tani do vazhdojmë rrugën tonë për në Belsh. Dalë dhe kalamajt për ekskursion për të parë liqenin. Edhe më shumë kalamaj akoma. Akoma më shumë. Ura! Që ka më shmëndi. Shikoha ndaj që bëhet. O. Të gjithë ta për të parë liqenin. Gjarpri. Po, profesor, ai nuk ngordën. Që nuk vretaj. Ai, Helmon. Mos ke frikë. Gjarpri, ka ndalë quna ta vrasin gjarpri. Po ti për që ke arte? Si e ke emri? Fidel. E, emri bukur kuj. Demokrat ti besojnë familje. Që klasi? Nga si li pshat? Nga Reçani. Po me qa mire në këtu? Me ekskursion. Ekskursion? Po i pa video! Bravo, e kënë. Që po ti e? Po ti nga je? Po ti nga je? Nga Elbasani brënda? Apo nga Reçani dhe ti? Jo, nga Kërkullat. Nga Reçani. Që klasi e? Lash. Qa bën kohën e lirë? Lash. Po këta që ke? Mësu se janë ato ati? Po. Nga jeti. Nga Sarandë.